pa dhe mundësit i hedhësh një sy edhe pyetjeve formularit, që farë të bëri përshtypje, cili kapitull, cila pyetje? Shko, më shumë se sa kjo, desha të them që censusi ka pasur nevojë që para se të nisë, duhet kishin shpjeguar në shumë televizion, në shumë portale, të kishin shpjeguar që njerëzit mos ngatrohen, sepse nuk është se bëhet çdo muaj apo një herë në vit, censusi është një faktim i njerëzve real, dhe i çështjeve reale që njerëzit e pasqyrojnë atë, do doja shumë që të ishin të vetëdijshëm që mos luanin as me çështjen e komësisë, as me çështjen e besimit, më thonë po të ishin të ndershëm në atë raportin që komunikojnë. Pse çfarë përpjekje ke parë? Çfarë nuk shkon? Shiko, pas tendenca për shkakun. Kanë tentuar edhe ta lidhin me çështjen Beleri, ha? Jo, por kam parë për shkakun, Maqedonia ka bërë deklaratë, serbët kanë bërë deklarata, grekët kanë bërë deklarata, domethënë pra shtyn njerëz të cilët bulgarët po që në raportin e atyre për të deklaruar sa më shumë. Padyshim që problemi numër 1 është minoriteti grek. Ndoshta çështja e Belerit e ka bërë dhe më të ndjeshme këtë. Ndërhyrjet e, domethënë, e drejtë për drejta që kanë bërë këtu, qoftë deklaratat e kryeministrit, qoftë vizitat e ministrave, ministri brendshëm që ai sfund që takoi në Qeli. Unë mendoj që ambasadori është sot. Padyshim, unë mendoj që është një çështje sensitive, por zyrtarët ndan të instatit duhet ishin treguar shumë më të vëmendshëm, të kishin bërë një disa javë rresht një shpjegim se çfarë është e rëndësishme tek plotësimi i, se nuk jetojnë gjithë në Tiranë, nuk janë gjithë vëmendshëm këtu, nuk janë gjithë të kujdesshëm për pyetjet. Mund të përfundojmë këtu, shqiptarët shkojnë ke noteri dhe firmosin pa lexu, shkojnë te banka, firmosin për kredi pa lexu kushtet. Jo më një gjë që për cilën edhe pse ka një gjop 50.000 lekë të reja, ndoshta nuk do e shikojnë atë rëndësinë e madhe dhe mund t'ia përcojë dikush tjetër. Kështu që do doja shumë që të ishin të vëmendshëm, por shteti vetë do të kishte drejtuar. Pret një realitet.